Falenderoj për fjalët pozitive. For the positive remarks. Faleminderit për organizimin e kësaj konferences. It's very good to be here in this round, which I have the pleasure to be for the first time. I know the honorary consul here. I know it not only from the gentleman sitting to my left, George Lecheza, who is doing fantastic job. Para, Zotit Gjeneza ka bërë një punë fantastike si konsul nderi. Faleminderit shumë për të. Me punët tuaj ne kemi rritur pranin ton, pranin austriake në Shqipëri, në mënyrë të ndjeshme. Prandaj e di që me punën që keni bërë duke prezentuar vendet që profesoni, ne keni bërë dhe ne më tepër aktiv, sidomos në veri, siç ka qenë tradita jonë, por ne jemi shtrirë pranin ton dhe vendrit ton për me zhvillimet, bashkëpunimet që kemi nisur që parë 20 vjetësh, si dhe aktivitetet të tjera në fushat të tjera të Shqipërisë, në momentin po shikojmë pranin ton edhe në këshillin e derit, në Shqipëri dhe një nga temat që po diskutojmë sot në turizëm, sepse kjo bashkë me bujësinë është një nga dy fushat në të cilat Shqipëria vërtet ka një potencial shumë të madh. Ne shikojmë tek shifrat, nuk është ende e konsiderueshme, por numri i turistëve austriak që po vinë në Shqipëri është dyfishuar nga 6 deri në 8.000 në vit, tani kemi rreth 20.000 turistë të Austrisë vinë në Shqipëri, që se krahasojmë me numrin e austriakëve që shkojnë në Kroaci, 1 milion domethënë, nuk ka të krahasuar, por gjithsesi trendi është në rritje dhe është pozitiv. Kjo është mënyra se si gjërat pozitive ne i dallojmë në këtë vit, si për shembull kemi shoqërinë në tërësi, do të thonë që po plagët në Austri, ne kemi dy organizata ndaja të pensionistëve, këto janë njerëz të cilët dalin në pension në moshën 60 vjeç, pa çka se pragu ligjor është 65 vjeç, dhe ato kanë shumë vite aktive në jetë, ato kanë para, duan të shpenzojnë ato dhe duan të kalojnë një kohë të mirë, kështu që ajo që ne organizuam për herë të parë në Shqipëri këtë vit është që ftuam një nga ato grupet pensionistëve që të vinin në Shqipëri. Dhe këtë do them se këto persona kanë disa kërkesa të caktuara. Ato kanë nevojë të kenë disa aspekte sigurie, spitale, infrastruktura dhe është vështirë për ta, për këto organizata që të zgjedhin një vend të ri destinacion. Zakonisht kanë shkuar në Spanjë, në Itali, në Kroaci. Por këtë vit për herë të parë, pasi punuam me ta, dhe ju rekomenduam të provonin edhe Shqipërinë, ato e provuam për të parë 400 prej pensionistëve austriak erdhën në Shqipëri këtë vit në Sarandë, në Durrës. Dhe nga ana pozitive e tyre, ata vinë në kohë kur hotelet ishin bosh, sepse ato vinë në maj, në qershor, dhe në tetor dhe në nëndor. Kështu mendoj se kjo është një anekdotë e vogël që duhet t'ju thoj gjithashtu, ju duhet të përqendroni tek të tëra grupet e ndryshme të turistëve që duhet të tërishin në Shqipëri, siç e tha zonja Milva, që tha kategoritë ndryshme të vëtan turistës, që mendoj se shumë rëndësishme t'i zhvillojmë si aspektet turistike. T'ju apë disa të dhëna për turizmin austriak, kontributet e turizmit tek prodhimi brendshëm bruto në Austri është 50 miliard euro, i cili është shumë e madh si shufër, është 50% e prodhimit të brendshëm bruto në tërësinë e vet. Me turizëm ne krijojmë rreth 300.000 vende pune. Dhe gjë e rëndësishme për turizmin është se me të tërhiqim më tepër njerëz, të cilët flasin me të tjerë njerëz për të. Prandaj e rëndësishme në vendin tonë, po dhe në këtë që po bëni ju, është marketingu. Për shembull, në Austri, Austria u shkatruar komplet nga lufta e dytë botërore, për një vit më vonë, në 46-ën, ne filluam zyrat e para të marrëdhënieve me publikun me promovimin e turizmit në 5 vende ndryshme, njëra në New York, tjetra në Londër, e treta në Bruxelles. Ne nisëm me njërën e të drejtim, sepse dinim që kjo ishte një nga mënyrat tona kryesore për sësi ta rekonstruktonim Austrinë, dhe kërë shikojmë ta një Austrinë, mendoj se turizmi ishte një luajtje, një rregull shumë të madhë përsa të konë përpjekjes së rindërtimit të Austrisë pas luftës së dytë botërore. Ne kemi 40 milion
persona që vinë çdo vit në Austri, që qëndrojnë të tërë bashkën 120 milion net të tërë bashkën. Ka një tendencë interesante në mbar botën, njerëzit udhëtojnë më shumë, por me kozjatë më shkurtër. Më para kozjatë ka qenë 7-10 ditë në vitet 60-70, por tani ka rënë, domethënë numri i ditëve të shpenzuar në udhtim në 4 ditë në Vjenë. Turistët vinë zakonisht edhe qëndrojnë 2.5 ditë. Prandaj njerëzit nuk vinë për një javë të tërë, por ato bëjnë më tepër udhëtime, siç e shikojmë në industrinë e turizmit, njerëzit bëjnë 5 ose 6 udhëtime në vit, por janë udhëtime më të shkurtra dhe më në mod janë udhëtimet nëpër qytete. Ka disa shifra të tjera që do t'jap edhe për turizmin kulturor. Ju e dini festivalin e Salzburgut, i cili kremton së shpejti 100 vjetorin e tij. Ato kanë mbi 200 milion euro në vit të ardhur, duke krijuar diku të 3000 vende pune. Ka disa mbështetje, subvencione nga qeveria, por unë kam dhe shifrën, është 30 milion, 13 milion, korrigjon, 13 milion euro dhe subvencione, gjë që përmes taksave, do të thonë, i kthejnë shtetit gjithësi 8 milion euro. Pra, ka vlerë shlyese. Në Vjenë ju keni qenë, dhe nëse keni qenë në dhjetor, ne kemi ato 30 Krishtlindjeve, jo vetëm në dhjetor, fatikisht edhe fillojnë gjithmonë më herët. Unë isha në fundjavën e kaluar dhe tregu i Krishtlindjes ishte hapur tashmë, do të thonë, në mes të nëntorit pra ishte hapur. Dhe një pjesë e madhe këtij tregu përbohet, do të thonë, nga turistët e huaj, si konsumatorë. Ardhën në Shqipëri, të kthehemi në Shqipëri, mendoj se potenciali që keni këtu, me ato që Perëndia ju ka dhënë, mendoj se ajo që duhet të përqendroni janë ekoturizmi, turizmi aventurier, siç e tha zonja ministre, dhe turizmi kulturor, të cilët janë fushat të cilët e rëndësishme, edhe për të subvencionuar nga shteti, për të mbështetur pra në këto drejtime. Në qoftë se shikon ekoturizmin, kjo është dega më e shpejtë në rritje në turizëm, ka shkallën e rritjeve më të lartë. Parket kombëtare janë shumë të rëndësishme, ju keni disa të tjela, një shembull do ishte Piplica, tresh 1 milion persone në vit në Kroaci, dhe më thonë, vetëm ky park pra kombëtare në Kroaci ka të të ardhura, 30 milion euro në vit. Ju keni shumë parqe në kombëtare, po rëndësishme është ti mbani ato, ti mbani të natyrshme, pa ndërhyrë një rjetë, më thënë. Ju, për të qenë të sinqertë, keni një teritor të mrekullueshëm në veri, Valbonën, dhe gjëja e patjes parqeve kombëtare është i ruajmë ato si parqe natyrore, dhe hidrocentrale, dhe më thënë, nuk do shkosh në një me këtë gjë. Në duhet të ketë një përkufizim të qartë të aktivitetit industrial, po për të qenë i sinqertë, për turistin evropianët që i kërkon pastërtinë dhe natyrën, këto ndërhyrje, do të thonë teknologjike, të lëshonë sinjalin e gabuar. Gjëja tjetër që ju keni, dhe që Ministri i Kulturës aludoi për këto, ju keni kulturën, keni këto kombinime, keni natyrën dhe kulturën, gjëja është që duhet të zhvillohet pak, marrëdhënien publike është shumë e rëndësishme, keni festivalin Gjirokastër, cili është i mrekullueshëm, keni edhe mundësi të tjera, Austria është shumë e interesuar të ndihmojë në këtë drejtim, ne kemi bërë disa projekte së bashku në këtë drejtim, ne do kemi një koncert të madh për vitin e ri, Tirana, Vienna, në janar të Pallatit Kongresave. Kjo është diçka me të cilën mund të ishni vizitor shtesë në vendet tuaja, vizitorë të tjerë pra.
Kështu që këto ishin disa rekomandime dhe disa vëzhgime nga ana ime, dhe me dhe se ju keni të tërë përbërësit e nevojshëm, ju mund të ndërroni për Shqipërinë, por e qëllimshme, e rëndësishme është që të përpiqemi të zbusim dëmet që janë krijuar për gjatë viteve, veçanërisht në zonën e Bregdetit, dhe e dyta është të promovojmë Shqipërinë. Kjo është shumë e rëndësishme për të marrë parasysh. Faleminderit.